Ky emision mbështetet nga Bjeshkët dhe natyra e mrekullueshme i japin gjithë qytetit pamje të bukur dhe ajër të pastër. Kësaj radhe jemi në Istog. Sjellim profilin e Florian Shatrit, një 8-vjeçar me një pasion të veçantë. Ai ishte vetëm 3 vjeç kur filloi motocrossin. Unë e kom 8 vjetë, e dejti të gjosh, që ta shtë në groj që to, s'mo në grajo në që to. Dashurin për motorët dhe ngjitjen malore ka trashëguar nga familja, pasi me këtë sport merën edhe vëllau, babaj e të tjerët. Unë e kom grosi një 4 vjetë, edhe o jem të e groj që to i skonë, 250 kubik. Është koha për aksion, duke marrë me vete të gjitha pajisjet e nevojshme, po bëhemi gati për të ngjitur në bjeshkët e Istogut. Terreni është mjaft i vështirë, por Floriani këtë anë nuk e ka të panjohur. Ata së bashku po ja dalin mjaft mirë. Motocrossi është një prej sporteve që kërkon më së shumti fuqi fizike, pasi sportistët duhet të përdorin pothuajse të gjithë muskujt dhe të ndërrojnë peshën për të balancuar gjatë gjithë vozitjes. Por si filluan ata të kenë dashuri për këtë sport? Me këtë sport merrem prej mas lufte. Ne ndër më të parët jemi na që kemi fillu me motocross në Kosovë, prej mas lufte. Në kanë pa mu se jam interesu me motorë, tani ko ma s'ko ju ka pëlqyë e këtyne mu mërë me motorë. Tani kanë vazhdo dhe këta. Gjatë rukëtimit për në lartësit e bjeshkës, pamjet që hasëm ishin të mahneqme, por terreni me gurë të mëdhenj ishte mjafti vështirë për kalem. Tashmë jemi në lartësin bitetare mbi 1800 metra. Ata jetojnë në Suedi, ndërsa në të dy shtetet e zhvillojnë këtë sport. Dalim edhe atje me krosa, për këtu dalim ma mirë, në do këtë shumë vani ma i mirë, të rejnë atje në matë mirë, ka bjeshkë ma shumë. Nisëm për Istogut, dalim dhe në bjeshkë të Mokënës, në bjeshkë të Vrelës, në bjeshtë të Kalisionit, në Gurët Bardha, shtu që ka të rejë në bëllë për më cirkullu me motorë. Duke qenë sport mjaft i vështirë, Erzeni i shoqëron gjithmonë. Duke qenë vetëm 3 vjeqar kur ka filluar, Floriani tashmë ka arritur në një fazë kur ndihet më stabil dhe po merë pjesë në shumë gara, ndërsa po shpresojnë që të ketë edhe më tutje suksese me këtë sport.